Angazhimeve dhe angazhimeve që qeveria mori, ndërkohë që sigurojmë edhe garantojmë cilësinë e shërbimit në strukturat shëndetësore. Sot miratuam pas një konsultimi të gjerë dhe të praktikave ndërkombëtare, një ndryshim në ligjin për urdhrin e mjekëve në Republikën e Shqipërisë. Qëllimi kryesor i ndryshimeve të propozuara në këtë ligj ka të bëjë me atë që është interesi primar i qytetarëve, garantimin e cilësisë së shërbimit në strukturat tona shëndetësore për të gjithë qytetarët, për të gjithë pacientët që i drejtohen strukturave publike shëndetësore. Dua ta theksoj që është në krye të herës atë angazhim që ne morëm bashkërisht për të garantuar dhe për të siguruar një balans mes interesit primar të qytetarëve dhe interesit të mjekëve dhe strukturave publike shëndetësore, që është shmangja sa më shumë e mundur e konfliktit të interesit në rastin e çdo profesionisti të mjekësisë i cili punon në strukturat shëndetësore publike. Ndryshimet që kemi propozuar në ligjin dhe që u miratuan sot me vendimin më të fundit të qeverisë në ligjin për urdhrin e mjekëve në Republikën e Shqipërisë, kryesisht konsistojnë në bërjen publike dhe transparente të informacionit për të gjithë profesionistët e shëndetësisë që punojnë në strukturat publike, sa i përket angazhimeve të tyre dhe private. Ndërkohë që një ndryshim tjetër i rëndësishëm është pikërisht dhe miratimi i një regjistri elektronik publik, i cili do të garantojë akoma më shumë transparencë për çdo profesionist të shëndetësisë që punon në strukturat publike shëndetësore, lidhur me punësimin e tij dhe privatisht. Ndërkohë nga ana tjetër kemi vendosur edhe një tavan të orëve të punës për të cilat një mjek që punon në sektorin publik mund të angazhohet dhe të punoj privatisht. Ndërkohë që kemi bërë të qarta dhe procedurat për masat disiplinore dhe strukturat përkatëse të cilat do të rregullojnë veprimtarin akoma më shumë të gjithë profesionistëve të shëndetësisë që punojnë në sektorin publik. Është e rëndësishme theksojmë që të gjitha këto ndryshime vijnë dhe në vazhdim e reformës më të rëndësishme që është ajo e autonomisë spitalore. Një reformë e cila ne besojmë fort që do të ndryshojë tërësisht mënyrën e shërbimit të ofrimit në kujdesin shëndetësor, do të sjellë më pranë dhe më cilësisht shërbimin që strukturat publike shëndetësore ofrojnë për qytetarët dhe pa diskutim që do të rrisin akoma më shumë dhe do të përmirësojnë mirë menaxhimin e spitaleve dhe mirë menaxhimin e profesionistëve të shëndetësisë. Faleminderit. Zona Ministre Fiorella Beleshi, a 2CNN, për ta bërë më qartë, pasi ju tha që mjekët do të punojnë me një orar të përcaktuar dhe do bëhet transparente në privat, po për shefat e shërbimeve, do lejohen që të punojnë në sektorin privat? Faleminderit. Shumë faleminderit për pyetjen. Në fakt edhe ky është një ndryshim i parashikuar në ligjin të cilin, në ndryshimet ligjore të cilat ne miratuam sot, ka edhe një rregullim të kësaj pike dhe ka të bëjë pikërisht me faktin që drejtuesit e institucioneve publike shëndetësore e kanë të ndaluar të kenë dhe klinika private dhe t'i drejtojnë ato klinika private duke qenë titullar në njëkohësisht dhe në strukturat spitalore shtetërore dhe në strukturat e tyre private. Faleminderit.